Nuk kam asnjë dyshim. Dhe nuk mendoj për vështirësitë për rrugën e gjatë apo për lodhjen. Sepse besoj fort me shpirt e me zemër, se çdo fëmijë, kudo që ndodhet ai, duhet të arsimohet, të edukohet, e të bëhet njëri më i mirë. Fuqin të arrish të pamundurën kur bën gjithçka me zemër. Ne kemi rrjetin më të madh në Shqipëri. Me ty në çdo hap. Dhe garantojmë atë kudo që të ndodhesh. Vodafone, power to you.